mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Përdore një një luk nga ky përbërës dy her në dit nga 5-10 minuta, do të shpëtoni një her e mirë nga të gjitha njollat e mundshme që... Lëngu i qepës është një pije jo shumë e përhapur dhe me shumë mundësi i pa dëgjuar. Ky lëng ka një përdorim të rësish mjekësor falë vlerave të jashtë që ka për shëndetin e një rjutë. Ajo është shumë i pasur me fiber, vitamin B6, C, flavonoide, kalcium, magnez, kalium, selenium dhe fosfor. Një përmbajtje tjil e tillë e bën lëngun e qepës ideal kundër njollave të moshës që shfaqen në lëkurë. Si të përdorni lëngun e qepës kundër njollave të moshës? Qepa përmban sulfur dhe acide të rëndësishme për lëkurën. Ekspertët këshillojnë prerjen e qepës në disa feta, me të cilat të mund të fërkoni zonat ku kanë njolla. Një alternativë tjetër është që të përzjen një luk gjele me lëng qepe me dy luk gjele me mjalt, Masë këmbajnë në lukur për 15 minuta, kjo kur duhet përdorur dy herë në ditë. Kurat të tjera kundër njollave të moshës, njën ato të lëngu të limonit, gjithashtu dhe uthullës e mollës, por nuk mbetet pas edhe kosi, të gjithë këto përbërës, varsi të lukurës tuaj, bëjnë që lukurës tuaj të largohen njollat dhe, dhe të pastrohet si mos më mirë. Kështu me lëngun e limonit ose me feta limoni mund të aplikoni direkt në fytyr dhe të mbani 30 minuta pas taj të lëkurën. U e molës gjithashtu mund të përzjet me pak vajulliri dhe të aplikohet në fytyr gjdo tit. Pas 20 minuta është një shplari me ujtë vakët. Ndërsa me kostin mund të aplikoni direkt në lëkurë dhe pas 20 minuta është të shplani me ujtë fëtotë. Një alternativë është të përzjeni një lukë gjele me kos shtëpije dhe me dy lukë gjele me të shërë e një lukë qaj lëng limoni. Kjo është një maskë shumë efektive për të vendosu në lukur dhe të mbatë 30 minuta më pas të shplat me ujtë tëftotë. Nëse ju keni përvuar një nga këto kura, atëherë lini komentin tuaj më poshtë. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.